Zemër mirë si Mal, si është ajo reklama që bën ti për Enzo Atinin? Enzo Atini, Enzo Atini, Atini, Enzo Atini. Okej, eja se kam dhurata nga Enzo Atini për të gjithë në arenë. Let's go. A beseni që ju kom pru dhurata? Sonte Enzo Atini këtë herë me bizhuteri që rrezatojnë elegancë, stil dhe identitet. Banorët e shtëpisë sonte do të kenë mundësinë të zbulojnë koleksionin e ri të bizhuterive. Enzo Atini ka varse, vath dhe aksesor ikonik. Për ju banor dhurata nga koleksioni më i ri me emrin tuaj, Enzo Atini ju kanë gdhendur emrin në çdo aksesor. Ndërkohë, për ju që jeni duke na ndjekur nga ekrani, mos harroni që nëse përdorni kodin BBV5 gjatë blerjeve online ose fizike, mund të përfitoni deri në 50% ulje dhe personalizim me gdhendje dhurat. Kështu që blini online në enzoatini.al, në rrjetet sociale të Enzo Atini ose në dyqanin fizik tek Sheshi Wilson këtu në Tiranë. Momentet e paharrueshme gdhenden me Enzo Atini. Atini, Enzo Atini, Enzo Atini, Atini, Isha se kemi soj prapë. Ti gëzoni yje, ti gëzoni. Thank you, Enzo. Edhe aksesor edhe trëndafila, o, po, na e prishi. Na e prishi, kishim brikelën, doli mali aty prapa. Mbyllim lidhjen me shtëpinë. Grazie. Okej. Vetëm pas pak do të kemi një rrëfim vërtet prekës të një historie që siç ju thash, rrëfehet për herë të parë dhe është një histori vërtet tronditëse që një nga banoret e shtëpisë, Stelina, ka kaluar në jetën e saj. Sikundër vetëm pas pak do të keni mundësinë që të zbuloni se cili është avantazhi që vllai i madh do t'jap lideres së shpallur të shtëpisë Brikenës. Këto dhe të tjera pas pak në Big Brotherin e Rrushit, mollës me sherbet, apo ku di unë çfarë ju vjen në mendje tjetër.